Mirëmbrëma dhe mirëserdhët në Vizionin e pasdites. Do të nisim sot emisionin me, le të themi, duke thënë që sot në Vizion Plus në orën 21 do të fillojë emisioni nga e para. Emisioni që ka emocionet më të mëdha. Bashkë me ne është Anila Çela dhe Arkitekti Kristi Avdia. Mirë se erdhët të dashur miq, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Presi gjithmonë të jemi në pjesë të studios tënde, e Vizionit pasdites dhe publikut që po na Si gjithmonë ti në shtëpinë tënde nuk ka. Edhe jam gjithmonë e kënaqur. Unë e di që kjo është studio që ndjem më rehat se kudo tjetër. Të mungon studio apo të pëlqen terreni tani? Po di që kam filluar të vinë çiksi shpesh. Kështu që nxjerr ato mallin e përditshmërisë time dhe të rutinës që për vite kam kaluar këtu. Mirë, sonte në orën 21 kemi episodin e parë, do të shohim emocione, do mi tregoni dhe nga afër. Kristi, ti nuk e qenë sezonin e kaluar, është sezoni i parë për ty? Po, është e parë për mua. Edhe kam rolin dhe përgjegjësinë e arkitektit në këtë format, në këtë sezon të nga e para. Si po ndihesh aktualisht? Deri tani që i keni bërë? Jem, domethënë, emocione pozitive, shumë mirë, domethënë ambienti i punës, gjithë procesi i punës, stafi, është diçka e re për mua. Normalisht është hera e parë që punoj në profesion në televizion. Dhe jam gjithmonë më shumë kurioz për ditës, për çdo sfidë që na pret, për çdo familje të radhës që kemi për të trajtuar edhe... E ke marrë më shumë pasion. Temase. Mirë, të shohim pak promon e emisionit dhe pas pak do rikthehemi në studio për të parë çfarë detajesh do të na tregoj Anila. Anila, tek ty i mbajmë shpresat. Do të zbulojmë diçka. Rikthehet sërish. 8 familje, 8 histori, 8 jetë që janë nisin nga e para. Nga 5 nëntori në orën 21 do të marrë në ekranin e Vizion Plus, Extreme Makeover Home Edition Albania nga e para. Extreme Makeover Home Edition. Anila, 8 familje, 8 shtëpia të reja. Janë 8 episode që përkatësisht çdo episod përfaqëson një familje, një shtëpi, një 7 ditë, një javë të plot dhe luftë për ne që e marrim përsipër dhe duam t'ja dalim në fund. Në fakt, teksa shoh promon që nga së shpejti tashmë ka dalë me datën e sotme dhe me orën 21, më krijon kështu një ndjesi të veçantë sepse duhet thënë puna sigurisht që ka nisur muaj më parë, por gjithmonë me idenë që kemi dhe pak kohë, po ja që vjen shumë shpejt dhe vjen kaq shpejt sa që të kap një ankth dhe një panik, kështu që unë mbrëmjen e sotme e pres vërtet me shumë emocione. E dim që nesër do flasim për ato që kemi bërë, do mundohemi të analizojmë se si ishte të paktën si puntate e parë, qoftë në publik, qoftë edhe brenda Vizion Plus, do marrim madomendja qoftë komplimentet e para, por edhe kritikat, sepse gjithmonë ka vend për të rregulluar edhe për të përmirësuar deri në fund dhe gjithmonë sado i gjatë jetë formati i emisionit, gjithmonë ka nevojë për ndryshime të vogla, për të arritur më të mira natyrisht. Anila, ti me emocione dihet që je një njeri që preket shumë pra kështu ka dalë nami, po... Çfarë ndodh në këtë sezon? Ti je pak më shumë e ndjeshme apo më pak e ndjeshme? Mendoj se jam pak më e fortë se sezonin e kaluar. Domethënë, sezonin e kaluar ishte shumë emotive. Këtë vit e kam mbledhur veten. E mblodhe veten. Por që natyrisht ky format emisioni të largon nga ajo pjesa, po themi, e bukur edhe me drita e studios edhe e ekranit në përgjithësi dhe të fut në ca rrugë të reja ku do duhet të prekësh edhe fundin e atyre që jetojnë në këtë lloj kategorie, që duhet thënë nuk janë të pakët në vendin tonë, kështu që ka edhe anën pozitive e gjitha kjo, ndonjëherë është mirë të shohësh se si jetohet për të vlerësuar atë që ti ke dhe natyrisht në fund të çdo episodi ne mbushemi plot me Kristi, vlen për ty e njëjta gjë, emocionet që ti ke përjetuar, patjetër ti je tek ana teknike, tek ana arkitekturore. Nuk e di sa afër je me emocionet. Tani pavarësisht se edhe si mashkull me mbajnë pak veten më shumë,
them drejtën nga rastet që kemi pas të rrene dhe nga familje që kemi pasur deri më sot, është e vështirë mos të prekesh. Sado që ta mbash dhe veten, sado që mundohesh mos përfshihesh shumë. Edhe pse Kristi është shumë i ftohtë, unë deri më tani s'kam lexuar as edhe një lloj portreti. Ja, do shohim çfarë thotë. Dhe tani po e dëgjoj që edhe Kristi pas ka përjetuar ato historitë e vështira ku ne kemi kaluar. Në mënyrë që t'japim një zgjidhje sa më të mirë atyre familjarëve, atyre familjeve në nevojë, duhet se s'bën përfshihesh dhe nëse të përfshihesh do ndjesh dhe ti emocione, kështu që është e pashmangshme. Ti çfarë ke pasur si synim si arkitekt? E lejm anën emocionale me një anë. Ti si profesionist, kur ke pa një shtëpi që kishte kushtet as pak të mira, çfarë ke dashur të sjellësh në atë familje? Ajo që kam menduar gjithmonë, pikë pari, ta vendosin veten në pozicionin që janë ata familjarë. Më thonë, çfarë mungon atyre, se njerëzit, atyre njerëzor është e njëjtë. Njëjtë nevoja kemi edhe ne, kanë dhe ata, kështu që jam munduar ta vendos veten sa më shumë në këpuste atyre, si thuash. Dhe ta shoh situatën nga brenda që t'jap një zgjidhje, po themi, pika e parë është të kenë një organizim sa më të mirë në shtëpi. Domethënë që supozohet që shtëpia është strofulla e çdo kujt, do të jetë ai vendi i qetë, vendi i paqes, që shumë nga këto shtëpi nuk e kanë, janë shumë të përveç se këtyre nevojave bazë që ka njeriu në një ambient ku duhet jetojë, që në shumë shtëpi mungonin, të ketë një organizim pastër që në mënyrë që ai të kamera Kristi, ndarjen e zonave, zona ditës, zona natës, dhomat e fëmijëve që i ka pikë të dobët që kryesisht mungojnë në këtë lloj familje, pra fëmijët flen ku munden, herë në sallon, herë në tokë, sallon po i quajmë, ne i kthejmë në sallon, po le të themi ajo dhoma e ndenjës ku kalojnë pjesën më të madhe ditës. Kështu që Kristi ka shumë merak të organizimin, funksionalitetin, hapësirat personale. Jo, shumë rëndësishme sepse domethënë njeriu ka fuqinë që të ndikojë në ambientin ku jeton, të ndryshojë, ta bëjë për mirë, por dhe ambienti ka fuqinë prapë që të ndikojë në jetën e njeriu. Kështu që duhet të jenë në harmoni të dyja, ndryshe Nga përsysh do jetosh në atë shtëpi, po themi 20-30 mbase gjithë jetës, kështu që është diçka shumë rëndësishme dhe duhet trajtuar me përgjegjësi. Anila, me familjet të sezonit të kaluar, nuk e di, i kim bani akoma kontaktet? Si janë marrëdhëniet? Me pjesën më të madhe janë shumë të mira. Do me thënë nga 11 familje që ne kemi qenë në kontakt sezonin e kaluar, me një prej tyre më vinë çdo ditë përshëndetjet, pra e nis ditën çdo ditë me një mirëmëngjes nga një familje. Pastaj me disa të tjera janë këto përshëndetjet një herë në javë apo një herë në muaj. Çfarë thonë? Si është jeta tyre? Si janë fëmijët, si është stafi, si po i shkon punët, komentojnë shpesh në rrjetet sociale ku na urojnë punë të mbar në sezonin e ri. Ata e kanë përjetuar tashmë këtë eksperiencë dhe e dinë se çfarë do të thotë të bëhesh pjesë nga e para dhe se sa pozitivisht të ndryshon jeta. Natyrisht kanë krijuar dhe besimin në stafin tonë. Duhet thënë që është pak e vështirë të krijosh besim në publik, që i gjithë ky është një reality shumë i vërtet dhe nuk ka as miq, nuk ka as lek, nuk ka as diferenca. Është e vështirë ta kuptojnë, por që është e tillë. Ata që e kanë provuar e dinë, kështu që ne mundohemi ta tregojmë çdo ditë me punën tonë dhe besoj do ta bëjmë edhe këtë sezon deri në përfundim të tij. Qartë. Episodi i parë është sonte, në orën 21. Çfarë do shohim, Anila? Mund të na tregosh diçka, sepse ne kemi diçka për të parë, po dua nga ti. Zakonisht ndodh që para se të fillojë një sezon, të gjithë ne nuk duam të tregojmë shumë, me idenë se do t'ja rezervojmë orarit dhe ditës kur do të jetë dhe premiera. Por që unë mendoj se pak mund të tregojmë, meqense familja e parë që është përzgjedhur këtë sezon ishte emergjente, ndaj edhe nisi ajo e para, sepse situata nuk priste më, ata jetonin, nuk kishin më një shtëpi. Shtëpia e tyre ishte djegur në korrik të këtij viti, ishte përfshirë gjitha nga flakët dhe s'kishte mbetur asgjë më aty brenda, ishte gjitha në terr, në hi dhe në flak. Një familje që kishte mbetur jashtë. Kështu që nuk kishim kohë të prisnim nëse do të ishte shtëpia e parë, e dyta apo e tretë, sepse aplikimet kanë qenë gjatë gjithë kohës, shpesh bëhen spostime duke marrë parasysh edhe situatën, pra sa pret kjo shtëpi për ta kaluar pak më tutje. Ata jetonin herë tek shtëpia e njërit prind, herë tek shtëpia e tjetrit, muaj të fundit kishin jetuar në Pogradec, me fëmijë të vegjël. Që ishte diçka shumë emergjente. Ishte shumë emergjente. E qartë, mirë, ne do e shohim, do marrim një shije nga çfarë do shohim sonte dhe rikthehemi pas pak, e shohim.
fakt pam situatën para se të... Kjo ka qenë gjendja e shtëpisë në momentin që familja në ka kontaktuar dhe është për të çuditur në fakt se si ata gjëja e parë që kanë bërë, pra 2 ditë pasi është ndjekur shtëpia është ta shkruajnë ne. Dhe kjo tregon një besim shumë të madh, gjithsesi prej nesh do mendonte ku diun kujt i kërkoj disa para, të marr një kredi apo të gjej ca forma të shpejta për të rindërtuar shtëpinë, ata na kanë shkruar dhe mua më vjen mirë që përgjigjja i është dhënë, ndihmesa i është dhënë, jeta e tyre filloi nga e para fal emisionit. Vërtet. Kristi, kur sheh këto raste që janë ekstreme, si ndihesh atë moment? Ti mendon që është një sfidë që donjëherë thua është nuk bëhet brenda një jave, pra sikur e humb shpresën? Domethënë qofse merr atë situatën dhe që shikon të gjithën për një herë normal që të mbase të mund. Të trëmp, që thua gjithë punë, por qofse je grup i organizuar dhe ndajnë gjërat pa nga pak, është gjë që është shumë e bëshme. Sigurisht që duhet të punojnë pak me orare të zgjatura, nuk janë raste normale në industrinë tonë që gjithmonë do ketë orare të zgjatura, duhet punuar më shpejt, më shumë, më fort. Keni një javë kohë. Nuk ka kohë për të pritur, as vend për gabime, kështu që janë gjëra duhet jemi shumë eficient. Në vërtet. Po që është gjë që bëhet. E ke bërë ndonjëherë në karrierën tënde në kohë rekord të bësh një shtëpi? Kaq intensive, jo, domethënë se janë të marrësh parasysh janë 8 shtëpi, është goxha vëllim pune. Po me familjet je munduar, se Anila dihet i rinë afër, ka për detyrë do të tjera. Ti sa afër je me familjet? Sa mundohesh të kuptosh gjendjen e tyre shpirtërore? Sa vjen edhe shtohet pjesëmarrja ime, domethënë me familjet, gjithmonë mundohem të përfshihem më shumë, dash me zotin e shtëpisë, me zonën e shtëpisë, me fëmijët aty ku ka mundësi. Po që sa vjen edhe shtohet përfshirja ime. Kanë kërkesa? Kanë, sigurisht që kanë kërkesa dhe duhen marrë, se s'bën parasysh, se normalisht ç'është arkitekt që nuk e merr parasysh kërkesën e klientit, po në këtë rast kërkesën e familjarëve. Po, domethënë përderisa e kemi në dorë, t'ja plotsojmë qoftë edhe fëmijët kryesisht duan një ngjyrë muri për shembull, ose një personazh caktuar, apo domethënë detaje të vogla kërkojnë, kështu që përderisa do bëhet që do bëhet, pse jo të mos merret parasysh edhe dëshirat që ata kanë, se fundi do të jetë dhoma e tyre. Është rregull që duhet marrë parasysh se familja, domethënë ti kur bën ato pyetjet, kur komunikon me ata të japin edhe zgjidhjen, se çfarë duhet, japin një mendim shumë më të mirë, diçka që ti nuk e kapje dot, se normalisht shkosh në ambient, ta shikosh, po themi një ditë kemi kohë që të shikojmë vendin, ndërkohë bëhet projekti, kështu që ai komunikimi me familjarët është më i rëndësishme. Dhe që duhet thënë ditën e parë janë shumë të ngurtë, pra nuk është kollaj ti bësh të flasin apo të shprehin gjithçka që kanë në mendje. Kanë kërkesa për shembull këtë mobilje mos e luani, këtë koltuk, se e di që lidhen shumë me sendet. Ka, por rrallë, që domethënë zakonisht në po themi 1 në 5 shtëpi mund të ruhet diçka. Në një kujtim, zakonisht janë me ato iden hiqini të gjitha. Do me thënë ata me zor presin që gjithçka që ata kanë jetuar deri në ato momente të mos jetë më. Pavarësisht, duan vetëm fotografit, kujtimet personale, stendet personale, ku diun certifikata shkolle apo diploma apo gjëra që janë të rëndësishme për fëmijët, për familjen, por vetëm kaq. Objektet përgjithsisht janë të shkatruara, të vjetra, të prishura, të mykura, jashtë përdorimi, dollape pa dyer, bufe pa kanate, lavamane të ndryshkura. Kjo është pak a shumë panorama e familjeve që ne gjejmë. Ose ka edhe raste të ku diun elektroshtëpiakeve që mund t'ja kenë falur dhe ndin detyrim t'ja kthejnë motrës apo vllajt që ja ka dhënë dhe jo ta hedhin apo ta flakin. Ndaj që nga e para. Ose t'ja falin ne shpesh i lëm poshtë pallatit, në oborrin e shtëpisë ose kemi shtëpi private dhe lagja e merr vesh që ne jemi duke ndërtuar aty, ka nga ata që vi dhe zgjedhin objekte, sepse duhet thënë ka varfëri, kështu që ndoshta 1 në 2 ne ndërtojmë një shtëpi dhe ato objekte që janë ende në gjendje pune merren nga një familje tjetër që ndoshta nuk e ka dhe i mungon në shtëpi. Kështu që ka një lloj zinxhiri që vjen në mënyrë automatike, tashmë ne kemi eksperiencën e sezonit kaluar dhe e respektojmë dhe këtë sezon sepse na ka funksionuar. Anila, tani një foto që pamne në rrjetet sociale me ministren Manasirliu. Çfarë është? Do ta shohim ministren aty, ka ardhur për të parë teksa punonit?
Fotoja ka qenë janë nga këto fotot ngacmuese që dalin pa dhënë detaje dhe pa shpjeguar më shumë në fakt, sepse është një moment që i takon një ndër episodeve të nga e para, në fakt nuk është e puntatës së sotme, është e së martës tjetër, kështu që do të jetë sërish një puntat shumë emocionuese, përderisa kemi ministrën e shëndetësisë do të thotë që automatikisht lidhet me shëndetin. Nuk do të kemi vetëm një shtëpi këtë herë, por do të kemi më shumë se sa kaq. Më lejo ta lëm me kaq, sepse do kem të kështu që mund të kemi edhe kështu personalitetesh në episode. Sepse vetë formati i emisionit ka edhe të tilla hapësira ku të lejon në kuadër të ekstrem të bëhen edhe ndërhyrje të tjera estetike, shëndetësore, le të themi jeta e tyre të shihet në disa këndvështrime, jo thjesht në shtëpi. Ndaj dhe ne, aty ku kemi mundësi, e kemi bërë me shumë dëshirë. Kristi, ke pas në një moment që ke thënë pse e mora përsi për këtë gjë? Mo, Kristi, s'të kam pyetur. Tregohi sinqert. Them drejtën, jo. Ende jo. Ende jo, por më shumë shtyn kurioziteti që se si do e zgjidhim, se di që kur kam dhënë fjalën Anilës dhe Landit që ma përsipër këtë gjë dhe do e bëjmë, e di që nuk mund të lë rrugën për gjysëm, kështu që gjithmonë edhe në grup është kjo fryma bashkëpunuese që si do e zgjidhim, nuk ka rrugë tjetër, domethënë. Është një format shumë i vështirë dhe në fakt Kristi ka të drejtë. Thotë që kur i dhesh fjalën se në fakt është një lloj misioni që kur e shen në ekran duket shumë i bukur, por kur bëhesh pjesë e tij, vërtet që ka edhe momente që i thua vetes seriozisht e sa do zgjasti, sepse sa ne mund, domethënë, sa jepet zgjidhje një detaj të del diçka tjetër. Aktualisht jemi duke ndërtuar një shtëpi që është në katin e dytë të një pallati dhe nuk është e lehtë të merresh qoftë me fqinjët, me atë që është një kat më poshtë apo një kat më lart. Si kanë qenë si vjet aplikimet, Anila? Sa shumë ka pasur. Kanë qenë më shumë se sa sezonin e kaluar. Shumë më shumë se sezonin e kaluar. Sepse vjet më kujtohet që ti the ishe pamundur disa familje të përzgjidhnin për shkak të dokumentave, pronat. Vazhdojnë të jenë kriteret të njëjta. Pra ne nuk i ndryshojmë dot, por aq kohë sa jemi një patent ku na vijnë të mirë përcaktuara të gjitha kriteret që duhen për të përzgjedhur një familje, detyrimisht do të qëndrojmë asaj patente për aq kohë sa na është besuar. Aplikimet vazhdojnë? Nuk kanë ndaluar asnjëherë, edhe kur ne kishim njoftuar që sezoni u mbyll dhe do të rikthehemi shumë shpejt, por do të njoftojmë nëpërmjet rrjeteve sociale apo ekranit, nuk kanë stopuar asnjëherë, janë rikthyer aplikuesit e vjetër dhe ka shumë aplikime, ma merr mendja. Është vërtet shumë e vështirë kjo pjesë, por ne duhet kuptohemi që kemi vetëm 8 shtëpi për të përzgjedhur, kështu që është e vështirë zgjidhja. Mirë, ora 21 sonte në Vizion Plus nga e para me Anilën dhe me një staf të madh realizues. Ju uroj shumë suksese dhe uroj të kemi sa më shumë emocione. Faleminderit shumë. Faleminderit të ishim në këtë studio dhe natyrisht kujtojmë shikues se do të jemi çdo të martë me dëshirën e mirë që ju të na ndiqni dhe meqense jam këtu, falenderoj edhe gjithë stafin që punon çdo ditë sepse i dua vërtet shumë dhe jam mirënjohëse për gjithë kohën dhe kontributin që japin. Patjetër, pas stafin do të ishte pamundur. Faleminderit shumë. Shkojmë në pak minuta publicitet, rikthehemi pas pak.